Me që përmendët grevën e urës, jeni gati për një të tillë tani? Greva e urës është pjesa fundore. Unë gjykoj që deputet e Kuvendit të Shqipërisë, grupi parlamentar i opozisë do të qëndrojnë fort pra për të kthyer me forcë legitimitetin atij kuvendit, se nuk mund të vazhdojnë pa fund i bllokimit të tillë. Se edhe Edi Rama përtej pa përgjithshmërisë ekzemplare që po dërgon, që kemi kaluar edhe situata të tjera, por zoti Berisha kur kishte të tilla situata me opozitën gjende me ODM-s solucionin për ta zgjidhur, pra për të pasur një kompromis, për të pasur një konsensus që nuk i intereson, se e përsëri është shtyra e Edi Ramës kjo, se këto përpiqen që ti nxjerrin një mojë, është Edi Rama që i detyron deputetët që të hynë në përdritare, pse kujton se ka në një dëshirë për i tyre ta bëjnë asgjë të tillë. Ndoshta nuk e priste që do e bënin një gjë të tillë. Jo më ai pret to që i ka bërë edhe vetë. Ky personi vetë jo se vetë do futet poshtë urës, po deputetët e tij e kemi panë të ulën ballën si kërcente sipër kangjellave me hyjë me force, me dhunë, këto me bilbila në parlamente, edhe shumë mirë kanë bërë, se nuk jam kundër këtyre. Kur të mohon të drejtat tuaja kushtetuese, pa diskutim që do të veprosh me veprime ekstra parlamentare. Edhe kjo është e turshme që kryetaria e parlamentit dënon dy zoja deputete. Pse i dënon ato? Se ato kërkojnë respektimin e rregullorës parlamentit. Kjo i dënon me atributin që i jep rregulloria që ato po kërkojnë një drejtë tyre të mohume. E kupton që çfarë absurditetit, nuk e imagjinoj Lindita Nikollën që shkon deri aty në urdhat e veprat e Tiranës. Ti me të vërtetë që mund dënosh një parlament kur ai ka sjellje skandaloze, kur godet kundërshtarin, kur shfase shenja dhunje që ka prej tyre, dhe ajo është e mirë kuptuar që mund të kesh një lloj, po dënosh një femër në parlament që ajo përdor hapësirën e vet ligjore, kushtetuese, parlamentare për një drejtë e cila është mohuar, kjo është fundi. Kjo pasur se këtu nuk ka as logjik. Pra ne s'kemi një zë aty që ti thonë kryeministit boll se këtu po gabon.